i ku marr 10.000 euro borxha dhe jam shku i ku mblet 54 dele me 30 kinxha. Me 100 dele maksimumi mund është me i marr paret pastër ta 25.000 dhe 30.000. Arsyeja kryesore e që i ku mblet delet është mos me dal jashtë, nuk ku pos qef kur, nuk ku lakmu. Bujqësin e kemi tradit, prej babës, gjyshit, e stërgjyshit e malarë që a janë shku. Mirë po, une, si adhurim, ja kum nisë me umerë me ta si 18 vjeqarë, ju kum përkushtu vetëm bujqësis. Si që banë, jam shku si fmi, 6 vjetë, 7 vjetë i kum posë, i kum qu delet. Mirë po, tamën me u përkushtu e, ja kum nisë si 18 vjeqarë. Fillimi jem, u konë jo i letë si kur gjitha fillimet e gjitha lojeve të bizneseve, ja kum nisë me pare bërgjë. I ku marrë 10.000 euro bërgjë dhe jam shku i ku mblet 54 dele me 30 kinxha. E ku improvizu një shtollë për dele e cila është që po ma kufizon edhe numrin e deleve cilat unë du me i majtë. Për momentin i kem 100 dele në shtollë, dëshira jam kish me 100, 300 dhe 400 dele me i bo. Mirë po për shkak të shtollës nuk mundu me i shti ndimër ma shumë. Gjatë verës e kemi ma letë edhe gjatë verës shkuj me 300-400 dele i bojmi në shtollën tonë. Puna nuk është edhe e letë, është gogja e fështirë, po në qëfë se e punën me dashni, me përkujdesje, ka më të duktë shumë e letë. Shënë për intervista që i bojmë fitimet marramense prej tynëve, shë shembul me 100 dele, shkom 5-60.000 euro, 100.000 euro fitime, ato jënë për muet kotë, asë une i kom vetë delet, nuk jënë fitime reale. Me 100 dele maksimumi mund është me i marrë paret pasër ta 25.000 dhe 30.000. Sepse i ki shpenzimet në to, ki me ble misrin, ki sonën, silajë, ushqimet, ato janë krej shpenzime. Këshyrin me i motivu e tritë veç se mu merë me bujqësi. Nuk është veç bujqësia në Kosovë, se cili e ka drejtimin e vetë. Qatu ku e gjenë njeri vetën, qatu duhet me shku. Nuk duhet me unëzhe, kur thojmë na prej lopit me unëzhe në qaj. Me i bo fitimet në kafe, me ardhën shpi me investu edhe me dështu. Unë si në dzënës, si prej fillores, jëmë konë dzënës shëmbullor, jëmë konë dzënës i dalumë në klasë. Po ashtu edhe në të mesmen, jëmë konë prej matë mirëve. Për me studiu e këmë zhjetë drejtimin e veterinës, ku i këmë vazhdu studimet, mirë po nuk i këmë përfundu. Ja këmë fillu me umerë me dele për shkak që si gjdo i ri që lakmën në pare. Kisha qef me pas parën tem, mirë po nuk jam edhe pishmën që e kumë lanë studimet, se përvoja ti mësën ma mirë se shkolla. I kumë ble delet për arsye që mos me dal jashtë. Arsyeja kryesore që i kumë ble delet është mos me dal jashtë. Nuk kumë pas qef kur, nuk kumë lakmu. So qona shembul në ora 5-6 unë me shku të Gjermani me punu, qona 5-6 dalën shtollë temën. Të Gjermani unë nuk muj me pushu e kur duen, këtu si duhe i kthejë në shpe dhe vje pushejë në shpe temen. Mesajji për tritë kesh me qenë mos shkëni veç ku menëni ku është parja. Shkëni qatu ku e dëni, qatu kini me mri. Në fillimet e mija jëmë paragjiku, mirë po tash edhe jëmë vedisu. U konë një pakit që ka paragjiku, nashta kisha mujtë me thonë ata njerë që i kanë zonë lufta 20 vjeqarë, edhe si që kry lufta kanë këqyrë me i marë postët kryesore, s'kanë mujtë me hi, e kam pos dikën jashtë, ju kanë që para, a i ka nejtë këtu vetë, nuk ka punu kurën jetë, a i ka mujtë me paragjiku. A i që punën, nuk ka ku asë me paragjiku. Munët ma shumë të një like në Facebook më të bo, kur gjo ma shumë. Për mbështetje prej ministrisë, tentova këtë vetë me apliku, mirë po për shkak të tokave, që që i kanë shumica e shqiptarve, nuk mujta me apliku, jënë do kriteret cilat, nashta edhe i shkon mirë me u hekë, sepse se cili e din, në cilin do fshatë Kosovës me shku e din kush është fermer, kush me qka punën. Ajo pjesë e tokave mu ka do këte parë qësh, me mirë për në qëfëse është kriterë që lypët gjithë qysh, kena me bo edhe ato edhe kësmet kemi me apliku, shpresojmë që me na mbështetë. Prej komunës kena posë mbështetje, komunës për Dujevës, vitin e por që kom fillu me dele, mi kanë dhonë nën dele edhe një dash, mas një viti ma kanë jep edhe një lukë. Komuna e Podujevës, apë i ministrisë halon nuk kemi apliku edhe
s'kemi marrë kur gjo. Këtë vetë kur boni, tu e marrë parasysh që çmimi u kon shumë i shtrejt, 170 euro nashta për një familje që nuk ka mujt me përballue, shitja u kon ekstrem e madhe. Unë për vete i kum pas 300 dele me i shit, 300 dele i kum pas komplet, ju në kon 200 copa me i shit, mu ka dasht me i shit edhe gjysën e deleve që kum pas me i nol, për me i përmbush kërkesat. Ka pas kërkesa shumë të mdhaja. Për vitin e ri, tash kushdo që është interesum për me prej, zakonisht therën kingjat për natën e vitit ri. Ferma është në Kunushevs, mundën më na gjetë në Facebook, në Instagram, WhatsApp, TikTok, në gjitha platformat e rrjeteve sociale.